se shë procesin e çnjojeve që pëndohën Kosovë, kemi se fundi një çnjoje që ka ardhur edhe zyrtarisht. Ky roli qeverisë aktuale që po e bën marrëdhëniet ndërkombëtare, a është i dështuar duke u bazuar edhe në këtë çnjoje apo si shini ju? Qeveria Kurti nuk ka pas politikën e jashtme si prioritet të saj. As nuk është zotuar që do të merë njohje të reja, as që do të aplikon për antarësim në organizatat ndërkombëtare, as që do të ushtrojë një politikë të jashtme bilaterale, po multilaterale, aktive, për të forcu sovranitetin e shtetit të Kosovës. Prej fillimit të saj, ka qenë një qeveri pa program të politikës të jashtme, pa vizion, pa vullnet, dhe si rezultati kësaj mungesit të përkushtimit dhe si rezultat i mungesis totale të dijes dhe të përvojës, ne edhe përshkak të një fushatë të egër të Serbis për të agodit Republikën e Kosovës, ne kemi një situatë ku disa vende po tërheqin njohjen e Kosovës dhe natyrisht që kjo është një goditje në zemër të sovranitetit të shtetit të Kosovës. Do nëftoj kryeministrin Kurti që tjetë serios, që të mbron interesin vital të vendit, dhe del me një plan dhe strategji së si të bëhet një luft diplomatike kundë të Serbisë. Duke po e curin e kësa qeveria, a shini që mund ketë edhe shnjohet të tjera në Kosovë? Për Kosovën nga shtetet të tjera? Unë nuk di se qëfar veprime ndërmerë Serbia aktualisht. Aja se qëfar e di është një fushat e egër, e ndyt, ku përdoren të gjitha mjetët të mundshme, ku në gjdo kontinent dhe në gjdo shtetë, ku ka mundësi që të ndikohet për të atërheqë njohjen serbet po lobojnë kove të fundit, dhe qëfar ne po shumi është që presidentja vendit, kryeministri Kurti, ministra jashtme, rinë në Prishtinë. Nuk ka ndo një plan konkret që të vizitojnë këto vende, nuk kanë komunikim diplomatik me këto vende, nuk dërgojnë letre në këto vende, nuk i thrasin në telefon këto vende, dhe në pikpamjen time, do të duhet të ke një strategji dhe një plan veprimi, ku me rastet e veçanta, do të duhet të parandalohet kjo fushat e egre Serbisë. A është edhe kjo vazhdimësi, sepse kemi edhe një deklarat, thuaj se të përbashkët nga Gjermania, Franca, që Kosova nuk do të duhet njerë për njerë, të merët parasysh në antarësim në Këshillin e Evropës. Si shini këtë? Aplikimi Kosovës në Këshill të Evropës dhe aplikimi Kosovës për të antarësuar në Bashkimin Evropian kanë qenë dhe mbesin aplikime për të përfunduar në Sirtar, në Fijok, në Dolap, me që të dyja s'kanë qenë të koordinuar prej fillimit. Dhe asë që farbëndohë në Këshill të Evropës dhe këtë kanë prej informatëv të dorës e parë, që javën e kaluar ka pas konsulta jo formale në mes shteteve antarët e Këshillit të Evropës. Një piesë e tyre kanë qenë për kras, por vendet kyqe, sigur se Gjermania, Franca, Britania madhe, kanë mendu që Kosova nuk do duhet të vendoset në agent për të fillu procesi antarësimit të saj në Këshillit të Evropës. Do të prej aplikimit të Kosovës në Këshillit të Evropës në vitin e kaluar, dere me tash, aplikimi jonë ka mbet në Sirtar dhe nuk është vendos në tavolin dhe nuk është pjesë e agendës. Dhe kjo të regon që realisht po dështojnë me aplikimet të tila, me që nuk janë të koordinuar. Dhe unë e presë që të ushtrojnë presion dhe shtetë avantarët e Këshillit të Evropës, me që mas asaj se çfarë ka ndodhë në 24 shkurt të vitit e kaluar, kur Rusia ka bë agresion mbi Ukrajinën, unë kam pa dhe shonë një situatë të favorshme ndërkombëtare që të përdoret nga Kosova për të antarësuar në Këshillit Evropës, për lëviz për para në Bashkim Evropian, për të marë antarësim në NATO, me që NATO sot është organizatet cilë mbrun shtete, po kam një bindit që përveç intervistave që kanë dhënë, duke shqit men në Evropë për plasit mëdhaje geopolitike, qeveria Kurti nuk kam ri që këtë situatë të rejnë ndërkombëtare ta përkthej në mështetje konkrete për Republikën e Kosovës, a situata ka qenë ideale.
Ku mund të shkoj Kosova në këtë situatë, ose në situatat e ashme me këtë qeveri? Po thoni, keni qenë edhe ministri jashtëm, roli ministrisë jashtëme, a mund të, me thonë ashtu, këtë qeveri të reflektoj dhe të bëjnë ndryshime, a do të kishte më shumë rëndësi ndryshime, apo ka dështuar komplet ministria jashtëme dhe këtë kjo situatë konfuzë, si që pëndodhë për shkak të ministrisë jashtëme. Si është puna në ministri, ju si ishë minister, si gjykoni, po dështojmë në këtë aspekt? Më dojë se Kosova nuk ka aktualisht ministrit e jashtëm. Ka ministrit jashtëme dhe ka diplomatët cilët bëjnë punë brillante, por nuk ka një njeri cili merë vesh në këtë punë. Dhe në pikpamjen time, këtë nuk e thamë se ne jemi në opozitë, se ne do t'jemi me gjithdo qeveri bashkë, kër është në pyetje interesi vendit. Por në mujtë e fundi ka ndohë 3-4 ngjarje cilat janë të rëndësishme. Ngjarja parë ka qenë agresioni i Serbisë mbi integritetin territorial të Kosovës me 5 nëntor, ku janë tërheqë kryetarë të komunave, antarë të asambleve komunale, prokurorë, gjyqtarë, policë të Kosovës, dhe çdo institucioni Kosovës, ku kjo pjesë e Kosovës e ka dërzue mjerisht sovranitetin në një situatë pa qartë politike. Situata dytë ka qenë tërheqja njohjes së togës. Dhe mendoj që kjo është një fazë e re e luftës diplomatike të Serbisë kundër Kosovës. Agresion mbrana territorit, luftë diplomatike në planin ndërkombëtar. Dhe së treti, aja se çfarë po flitet për Këshillin e Evropës, që aplikimi jonë ka mbetë vetëm në sirtar, në dollap. Dhe mendoj që kjo situatë do duhet të shërben si një piknisje për kryeministin Kurti, që të del me një program të qartë të politikës të jashtme, që të bëjë ndryshimin qeveri, nëse ai mendon që duhet të bëjë ndryshimin qeveri, dhe që të kenë një dinamik konkrete të matshme se si mund të mbrohet interesi vital i Kosovës, me që Kosova po degradon, po rrudhet sovraniteti i saj i mbrëmshëm për shkak të lëndimit të integritetit territorial, mbrënda për mbrënda territorit të Kosovës, dhe po rrudhë suvereniteti saj ndërkombëtar. Jemi drejt fundit sa intervjistë, mirë po, kur fitoi presidenti aktual i Shtetet Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, në mëzuan gjithë, sepse thamë që po vjen një mejkë në kryet të fuqisë matë mua dhe botërore. Mirë po tash, po shojmë që kemi një zbeje, nuk kemi shumë deklarata të presidentit, si që kishim dikur me parë, a po shkojmë drejt asaj që po e humbim edhe mikun matë mirë që kishim ne si Kosovë si shtetë? Unë jam i bindur që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendet kyçe të Bashkimit Evropian, partner të Kosovës, partner perëndimor të Kosovës, asnjëherë nuk do të heqin dorë prej Kosovës, meqë ky vend është mbi gjitha produkti i vullnetit politik të qytetarëve të Kosovës për liri dhe pavarësi, po ky vend është edhe investim perëndimor, investim ndërkombëtar dhe nuk e lidhin fatin me një qeverie. Por sa që qeveria Kurti është pabesueshme, jo kredibile në arenën ndërkombëtare, qoftë në Washington, qoftë në Bruxelles, qoftë në Berlin, qoftë në Paris, po qoftë edhe çdo kontinent të mundshëm, shihet prej asaj se çfarë ka ndodhur vitin e kaluar dhe çfarë po ndodh aktualisht. Vetëm një gjë që e kanë bërë në këto dy vite të fundit është që kanë dhënë intervista interesante për media ndërkombëtare dhe po mendojnë që politika është vetëm lajm. Politika është e rëndësishme që të jetë pjesë e lajmeve ndërkombëtare duke dhënë qëndrimet. Por politika është veprim, duhet të krijojnë fakte konkrete. Me qeverisë do të thotë me udhëheq një vend. Me udhëheq një vend mund të udhëheqë drejt qëllimeve madhore. Unë kam një bindje që ne nuk kemi rritur që ta përdormi në planin e mirëfill politik Joe Biden, mbicinë e ti me Kosovën, gjatë kësaj kohës, të mbyllë me temen e dialogut me Serbi dhe të levizmi për para, dhe nëse në vitin 2023 nuk ka marrëveshje Kosovë-Serbi me njohje të ndërsjellët, me ndërsjellën të Kosovës në OKB, ne mund të flasim për temen e njëjtë në vitin 2026, 2026-ën, ne nuk e dim se kush është president Shtetit Bashkuar të Amerikës, por nuk e dim se kush do të drejton pashtu edhe Bashkimin Evropian. Zoti Hoxhaj,
Po flitet që deri në fund të shtatorit, qoftë këtij viti apo viti 2024, mund bie kjo qeveri, pasi që nuk kemi asnjë asociacion siç po e kërkojnë ndërkombëtarët dhe nuk kemi asnjë marrëveshje përfundimtare, madje është përmendur edhe Marsi. Mirpo, siç duket Marsi po shkon dhe nuk do të kemi ndonjë marrëveshje. Mund të bie kjo qeveri dhe PDK do të jetë gatshme ta marrë siç e mor dikur LDK apo duhet shkojmë në zgjedhje dhe që nga aty të dal fituese pasaj të zgjidhet qeveria. Do tjetë PDK në qeveri nëse dhe bjen kjo qeveri në vitin 2023 apo 2024, cili do shtator që mund tjetë. Aja se shfar ka nevoj vendi është që mund të ndryshon politika jashme, me që dhe ta shforën për politikë jashme, nëse ndryshon politika mbranshme dhe nëse vjen një forcë e cila ka një përgjithsi shtetërore, ka një filozofi shtetërore dhe një vizion të qartë se si të udhëhiqet vendi. Unë mendoj që PDK-ja do duhej me çdo kusht që ta udhëhiqet qeverinë e Republikës së Kosovës, se vetëm PDK-ja mund të jetë bosht që ta lëvizë vendin, përpara dhe jo të jemi pjesë ndonjë koalicioni të mundshëm, me që qeveritë e koalicioneve deri më tash kanë treguar që nuk e japin efektin e saj. Natyrisht ne jetojmë në demokraci dhe nuk mundet vetëm Partia Demokratike e Kosovës ta udhëhiqet qeverinë e ardhshme, ne duhet hyjmë tek një koalicion.